Mirdita, sot do përgatisim një kulaç me djath dhe me speca. Është një kulaç që unë e bëj gjithmonë në shtëpi, ma pëlqejnë fëmijët, nuk ka shumë shpenzim, nuk ka shumë mundim, dhe unë do të tregoj si e bëj kulaçin me speca dhe me djath. Kam miell, një 300 gram, 350 gram miell, specat grira, jeshile dhe të kuqe, një gjysmë speci të kuq dhe gjysmë speci jeshil të grira në copë të vogla. Një gotë dhall, pak vaj ulliri, një çik qumësht, djath, domate, pak miell misri që do na duhen për në fund këto, rozmarin dhe rigon. Dhe maj bire dhe pudër për fryrës. Në fillim do hedhim miellin. Po hedh miellin. E ha pak kështu në mes. Hedh majan. Hedh dhe pudrën fryrës. I hedh shumë pak krip, me që se do hedhim djathin. Edhe i hedh pak krip, e përzihen që kështu në mes. Kam dhe pak qumësht të vakët sa të shkrijë majaja. Kam një gotë dhall, nuk i hedh me qumësht, i hedh një gotë dhall. I shtoj vajin e ullirit. E përzej mirë miellin me majan dhe me pudrën fryrës. Nuk e ngjesh me dorë fare sepse këtij zihet brumi holl. Tashti shtoj specat. Specat në grimca të vogla. Ishte edhe pak vajin tjetër që ka ngel.
Brumi duhet jetë kaq i butë. Kaq po ndo, e mbulloj brumin tashti. Dhe do e lejmë sa të fryhet. Në qerek ore, 20 minuta do të shohim. Kish brumi si fillim, do e lejmë dhe pastaj do të shohim për sa minuta. Brumi mbas 20-25 minutave, të shumë gjysmore, është dyfishuar. Këtu kam lirë tepsin me i qik vaj. E qoj vaj gjithan dhe atë tepsia me vaj ulliri. Po shtihet në qik miell misri. Që të mos ngjit. Dhe e vë tashi të gjithë brumin. E përhapin qik me shpatullën. Me këtë. Tashti lak duart me vaj ulliri për vete dhe e shtroj me duar. E bëjmë gjithande aty e drejt. I hedh djathin me copa. Nuk i kam hedh shumë krip, prandaj si hodha shumë krip, meqense djathi lëshohet kur futet në forë. Edhe shtyp prapë qishu me djathi, ti futet djathi brenda. Përsipër i hedh një qik rigon për shije, për aromë. Pak rozmarin. Furin e kam të ngrohtë në 170 gradë me ajër të ngrohtë. I vë dhe domate për mi vete. Nga i domate më të rallë. Në qoftë që s'keni të vogla, mund të prisni domate me feta. Feta të prera. I shtoh pak vaj pibete pra. Do e fusim në furrë për 30-35 minuta, është i gatshëm, me ajër të ngrohtë.
Ky është kulaçi. Mbas 25-30 minutave është i gatshëm për të shërbyer. Ju falenderoj për shikimin, ju falenderoj për komentet, pres komentet dhe për kulaçin. Ju falenderoj nga zemra, ju uroj shëndet dhe ditë të mbarë. Do të presim më vonë një çik se është i ngrohtë akoma. Faleminderit.